15 vjeçe, në vit dytë gjimnaz. E veshën ushtarake se bashim edhe zbor. E një ditë bukur, unë dal në dritaren e njënës prej e, klasave që na bashim mësim, edhe shof që komandanti i shkollës po bante ushtarake me ata pushkët e drunit të epokës tonë e tjerë e tjerë. E, komandanti mos të harrojmë që e ka pas emnin Gjon. Edhe unë dal në dritare edhe i tham, ka urdhnu kapidon Gjoni një ata arma po i dorëzoni. E, komandant Gjoni propozoi përjashtimin tem nga shkolla. Drejtor shkollet në atë periudhë ka kenë Sela Cena. Super burrë. E gjeti mënyrën për me bind komandant Gjonin që do të merrte masa të ashpra dhe të ma rrasi i shput që nuk di me ju diftu. Unë pështova pa u përjashtu, komandant Gjoni u knaq.